Si po duket qeveria? Kurti, 3. Tash është, është problem me vlerësue në, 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 pa u bo 100 ditë. Por eh, ajo çka, çka shihet është që ai, eh, kjo qeveri ka me pas, eh, unë besoj këto 4 vite, këtë kanë me shku në dritën e implementimit të marrëveshjeve që i ka bo, zotimeve ndërkombëtare. Se në fakt edhe problemi me raporti me Serbi është definues i, i, i shumë çka që ndodh, ka qenë dhe është edhe vazhdon të jetë definues në, në, në Kosovë. Kjo është kështu. Kështu që unë e pres me, me, me u marrë me atë punë intensivisht. Mm. A mendoni që do të arrijnë të zgjidhet një president si po e sheh disponimin politik? Apo... Besa ato janë vlerësime politike që unë kam problem me i, me i ka plot, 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 sa dush ke autoritete morale, shkencore, karizm, po e marr tash karizmatike, mm. kuptimin weberian të legjitimitetit, ke, do të thotë, legjitimitetit tradicional, ke familje në Kosovë që kanë dhonë gjithçka, kanë dëshmu që Kosova është me jau kthy atë borxh, është gjoja ma e vogël që mund me bo Kosova, me bo president ta zonë dikën të familjes Jashari. Po s'po përmeni, me emna veç po i them ato që dihen. Po, po. është borxhi ma i vogël Kosova që ja ka asoj familje. Do në sen, pra po nisna pej kategorive të legjitimitetit të Max Weberit. Kjo është tradicional, do të thotë. Aty s'gabojnë edhe është gjoja ma që do të thotë as duhet me menu dikush, kish me qenë turp, me gjoja ma e, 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 një borxh në thojza, po është që Kosova mund t'ja ketë mas paku gjoja ma vogël që mund të bëhet. E dyta, kuptimin e legjitimitetit burokratik, ligjor, kushtetues, që duhen me i marrë dy tretat, Kosova ka personalitete të artit, kulturës, personalitete që kanë dhonë për Kosovë vazhdimisht këto 40 vite, mm. do të thotë kanë kredibilitet gjithanshëm, edhe aty do të thotë mundet pa asnjë problem me u gjetë, me u gjetë, me u gjetë konsensusi. Ajo çka unë, edhe është tjetra, do të thotë karizmatiko politik, me thonë, që është ma e afërta logjikës, është se kriteri politik është problem me shty tash. Këtë konjunkturë, mbi bazën e këtij kriteri, veç mund shkojmë zgjedhje edhe një herë. Me kriterin politik, po thonë. Me kriter politik, do të thotë me zgjedh dikon që është lojal absolut i Zotit Kurti, për me thonë ma, që është logjike, sepse gjithkush e lypë.